Mirëmbrëma, mami, se keni ardhur në Shqip në Dritare TV. Ky është një emision i cili i kushtohet politikës, i kushtohet aktualitetit, i kushtohet shqiptarëve kudo që janë dhe flasin shqip, kudo ka Shqipëri. Të njohur apo të panjohur. Njerëz me ndikim ose njerëz pa ndikim, por e vërtetë është që të gjithë kemi ndikim në mënyrën si jetojmë, në qoftë edhe në familjen tonë. Një intervistë e cila ka bërë shumë përshtypje në janar, e cila ka nxitur diskutime, e cila është parë shumë, është komentuar jashtëzakonisht, ka qenë intervista me zotin Bardhyl Reso, një njeri i cili nuk njihej në publikisht, në publik. Ndërkohë që ai dha një intervistë ndarë në tre pjesë, intervista u fol gjatë, u përfol shumë dhe ka dhënë shumë kënaqësi. Jo vetëm kaq, po ka bërë të tjerë njerëz që të më shkruajnë dhe të më thonë, edhe unë dua të tregoj historinë time. Unë e bëj gjithmonë me kënaqësi dhe ju ftoj gjithmonë. Gjithkush ka një histori për treguar, jam këtu për ta dëgjuar. Jam e sigurt që çdo histori vlen. Është zoti Astrit Latif Selmanaj, i cili më shkruaj ti. Bashkë kemi takuar ta vita më parë, kur ke ardhur në punën time. Unë kam një histori për të treguar dhe dua të vi ta tregoj në Shqip. Mirë se erdhët. Mirë se jeta. Nuk kaloj shumë kohë nga koha kur dërguat mesazhin dhe koha që u përgjigja. Jo, jo, shumë shpejt. Shumë shpejt. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Unë nuk kam folur paraprakisht me ju për çfarë do më tregoni, por e marr për të mirë qen. Duke qenë se njëherë u kam dhënë dorën, kam folur, ka kaluar shumë kohë. Shumë kohë ka, po. Shumë kohë. Ka vite. Unë vija për hekurin e bibliotekës sime. Juve bënit po, keni qenë një simpatizante e punimeve dekorative dhe një kliente e rregullt e jona, si shumë figura të tjera që unë gjithmonë kam qenë i kënaqur kur më vinin personalitete siç kanë qenë. Për shembull, mbaj mend përveç teje edhe Bujarin, që ka luajtur ke filmi, tash po s'm kujtohet mbi emrin, ai aktori. Shumë personet e tjera, mbaj mend një drejtor i peshkimit që ka qenë një Alban Susi, një figurë brillante, një punëtor i madh i shtetit. Pinim porosisnin, tek një film që tani nuk është më. Kjo është një film që është mbyllur me forcë nga shteti, nga pushteti, më mirë ta themi. Si zakonisht që rëndom, në Shqipëri ka ndodhur këta gjëra, ishte firma Pekomeri, e cila unë aty isha drejtor, një ditë na vjen një grup për tre vetësh, dhe na thonë pse kalon ky teli këtu dhe juve vidhni korrentin. Nuk është e vërtetë, thashun. Dhe çfarë bëra, morë spatën e ndihmës shpejt dhe e preva telin. Edhe shiko, reparti punoni, thash, pra ne nuk vjedhim korrent. Mi po, Petriti, pronari, që ishte Petrit me tohu, asokoj një njeri shumë punëtor, shumë i zoti, shumë i dhëmbas punës dhe artit, edhe kam një respekt madh për të. Unë e vrikos, siç ne vrikosin njerëzit e punës, njerëzit e ndershëm. Unë e vrikos dhe edhe u zume ta, u kacafyt. Unë ndërhyra në mes, i thash, nuk është nevojë, ne mund ta zgjidhim me fjalë. Mund ta zgjidhim, s'ka nevojë, bëjmë kështu herësh. Kaloi ajo ditë dhe mbas tre ditësh na vin policia elektrike, që për mendimin tim si ishte policia elektrike, dhe na vendosin 137 milion lekë gjob. Unë kam thënë në librin që kam botuar që me pak ironi, domethënë, aq sa paguante Shkodra. Po si apo kjo? Si u zgjidh kjo çështje pastaj? Kjo ngeli çështje e pas zgjidhur deri në fund. Biles Petriti ngulte këmbë. Unë i thoshe që ka një metodë tjetër, duhet ta zgjidhim, se ndryshe nuk. Cila është metoda tjetër? Edhe unë e takova personin, njëri nga ata, ulëm në kafe dhe i thash, ka një zgjidhje tjetër më kështu popullori, talent. Jap në një lek. I thash, cop. Thaj, po, duhet paguash një shumë për 30 milionësh. Edhe e mbyllëm. Ishte koha për zgjedhje dhe këto partitë në atë kohë kërkonin lek nga të gjithë. Biles Petriti me një ditë që do shkonte në një takim me kryeministrin, gjithë biznesmenët e fuqishëm të Tiranës. Edhe kur erdhi i thashën ku po shko kështu, ç'a dasim, se ishte veshur mirë kështu. Tha, jo, tha do takoj kryeministrin. Dëgjoj, thashë, për mendimin tim e diet shprehen popullori, thash, para mbretit dhe mbrapa kalit mos rri. Populli që ja thot këtë kë provuri, thash, mos shkoj, thash. Jo të shkoj, tha. Po mos shkoj më burri, tha, lenesh, i herë tjetër shkoj. Shkoj. Dhe një javë mas i shkoj, ndodhi kjo. Erdhën në ta, na kërkuan, na vun gjobën 137, kaluan gati 7 muaj.
Për çka kohë bëhet fjalë? Çka qeverie? Kush ishte kryeminist në atë kohë? Kryeminist ka qenë Berisha. Berisha. Edhe vet Petriti ishte i flakt për PD-n. A ishte i flakt i PD-s? I flakt i PD-s, nuk i flisje dot për PD-n. Po të thoshje për shembull një pak nejsi të vogël të shprehe, kështu e ka bërë gabim. Kaq thoshje, jo të thoshje një gjë të madhe. Edhe ç'a ndodhi? Ç'a u bë me të? Ç'a u bë me biznesin e tij më pas? I thoshja Petritit që Petrit, sepse un administroj ndërmarrjen dhe njëkohësisht isha edhe financieri, ta themi. Un pagoja rrogët e punëtorëve të gjithë dhe e dija mirë situatën e lekut. Edhe ai fitonte, nuk është se nuk fiton, fitonte mirë. Edhe i thash Petrit, këtë e zgjidh un, ti mos u merr fare. I thash, mos u merr fare, ti vazhdo punën, merru me punët e tua, ai kërkonte punë, takonte biznesmen, bënte panajire për kështu, organizonte mbledhje biseda, bënte, ishte shumë aktiv në shoqëri. A kupton? Edhe unë i thoshe që ti merru me punë të se e mbyllu unë këtë. Pa ja treguar që unë do paguaj lekat. Ky nuk do e ndjente, sepse nga fondet ai nuk shikon orë minutë sa lekë ka apo i zbritën e kështu. Nuk pranoi, tha do ma rregulloj Genc Rulli se e kam mik. Tha. I thashon, po çike vështirë duket, e kaloi na 7 muaj, 8 muaj, ndërkohë kamatat vazhdonin. Edhe kishte shkuar fritësh, kishte shkuar 170 milion. Ndërkohë neve kishim 3 gjeneratorë që i kishim prishur, sepse nuk punon, na kishin prer dritat ata dhe ne punonim me gjenerator. Po gjeneratori nuk mund të mbajë gjithë ato makina. Si u zgjidh? Si e mbyllën? Përfundimisht një ditë na vin neve, na vën atë shiritin këtë dera, policia elektrike. E mbyllën dhe firma falimentoi. U mbyll 40 punëtorë. Ju mbylli në rrugë, po. Ne dolëm në rrugë, po. Dolët në rrugë pa punë. Dolëm në rrugë pa punë. Në vitin? Po fshi edhe unë. Në vitin? Te 2000 ka qenë, 2002 ishim, nuk e baj më në mirë vitin, më thënë drejtëm, e kështu, a 2004, nuk të odi gjithë tjilë. Në atë kohë s'ka qenë Berisha, ka qenë... Nuk e di, jo. Dano, atëre fitat për një vit tjetër. E për një vit tjetër, që ka qenë Berisha, që e baj më në mirë. Ashtu, për fundimisht, ndodhi kështu, unë fillova të hiqja punëtorë dhe nuk ishte gjë më e keqe, dhe më thënë, për një drejtues, për një familjar, të heqësh tjetër nga puna. I largova të gjithë nga puna. Fillova, largova, po edhe filloi të na binte edhe shumë prodhimi ndërkohë. A kupton? Edhe kishte një shqetësim të papar, ndjeje një dhimbje në zëmë, unë vet. Petriti ka hapi përsëri apo e ka mbyllur përfundim? Jo. Petriti skaloi një vit, Petriti i vdiq. Vdiq. Vdiq Petriti. Se keni marrë shumë? Po vdiq. I ra atak në zëmë. E të mërshme. Nga kjo punë. Nga kjo. A nuk di qa të them, do më thonë. Edhe unë vetë bëra operacion të Turqi për zëmër. Me herë mas kësaj. Nuk e përbalua ato? Nuk e përbalua më dotë. Nuk shumë. Fundimisht të ngjitesh në moshën, unë atëherë isha rreth 56 vjeç. Kush e drejton të keshin ato ka? Po e gjiu? Nuk më kujtohet se kush e drejton. Po askush si dha zgjidhje? Asgjë, vetëm u mbyll dhe falimentoj. E gjitha nisi me nga kjo? Vetëm nga jo, pse kalon e Itali atje, kështu nisi. Kam qenë vetë prezent aty, edhe kështu. Dhe kjo bëri që të shuhet një ndërmarrje, të vdesin njëri, a ishte artist? U ndërmarrje që punonte një nga ndërmarrjet më prodhimtare, një sukses i papar, me ndeshmëri të papar, sepse ne paguali, isha unë që paguaj aty me taksat, gjitha, unë e dija, më vinte fatura, për shembull, sot do paguajmë këtë, sot do paguajmë këtë. Petriti smerte vesh asgjë, çdo gjë e lëvizja unë. A kupton? Edhe gruaja vet. Ai kishte një grua, zonjë grua tiranëse, gjithmonë mas një buri sukseshëm, është gjithmonë një grua e mirë, e zonja. Ajo ishte me të vërtet zonjë grua, edhe bilis nga njerë më bënd të vretja, asit, se këj punëtori ka kaqerog, sepse unë për shumë më dhimë që shqin punëtori që punonin jashtë orarit, punonin me orë të tëra jashtë orarit. Unë u vija orë tepër, u vija dhe lek pak tepër, sepse ju takonte. A kupton, duke menduar që Petriti fitimin e tij ka pa prekur. A kupton. Po merreshim vesh, ajo ishte zonjë grua dhe i vlerësonte edhe ajo punëtorët. Kush e di sa të mungon ajo kohë? Shumë. Për mua është një prekje e madhe, domethënë goditet njeriu në këtë farfe, domethënë. Aq më tepër që ai ishte një demokrat i paparë. Pse mendojnë që ishte goditje politike apo thjesht ishte kjo është thjesht goditje politike, jo sa ashtu. Domethënë këto partitë kur janë për para zgjedhjeve, janë egërsira, duan para, edhe do e marrin me çdo mjet ato parat.
Neve paguam çmimin, atë ndershmërinë. Duke qenë të ndershëm mos ta japim këtë lek të pisët, se është leku pisët, nuk duam të bëjmë pjesë e kësaj loje. E psuam me veten tonë, ngelëm pa punë. Unë isha 56 vjeç atëherë dhe imagjinot ngelesh në moshën 56 vjeç pa punë. Si a bëre pastaj? Nuk të merr më. Po ai ngeli pa jetë, ama. Njëri, ai ngeli aty i morën jetën. Ja morën. Aty i morën jetën. Edhe kështu pastaj u shpëndan punëtorët duke qarë që të gjithë ke parasysh qarë, qarë. Në mësë ku ka rënë mortaja. Ama sa e çuditshme, ja, unë jam gazetare, atëherë kam qenë kam ardhur, nuk e mbaj mend, më ka sjellë më duket se Ardit Xhebrea, kam përshtypjen. Tek ju dhe mbarova punë, mora ekurat për bibliotekën time që ishin vepër arti, shumë të bukura. Pa. Dhe nuk mora vesh më për fatin tuaj, nuk di asnjë gjë. Kjo është shumë e çuditshme se si shuhet një njeri, shuhet një biznes dhe gjithçka kalon e erështje. Po. Në qoftë se s'do kishte qenë kjo komunikime mes nesh, unë nuk do e merja vesh. Këtë fakt. Po. Kështu që faleminderit që erdhët. Pikërisht. Pikërisht kështu ka ndodhur. Edhe po thuaj se gjithë jeta ime në këtë shtet, të cilin më thënë drejtën e kam adhuruar prej kohësh, që i vogël. A kupton? Po gjithmonë kam ndier atë paftësinë e shtetit, atë mungesën e madhe të shtetit, atë mos dëshirë të shtetit për të na mbrojtur neve. Edhe kam bërë gjithmonë një pyetje, pse jemi të varfër ne shqiptarët? Unë nga studimet e mia kam rënë që ne jemi shtet shumë i pasur. Shumë i pasur. Me shumë vendet e Evropës ne jemi vend shumë i pasur. Por jemi të varfër. Nga takimet me të huajt gjithmonë ma thoshin, gjithmonë. Më ka rastisur kur kam shoqëruar pronarin e Barcelonës. S'pon kujtohet mbi emri të ashti. Ju vet jeni me origjinë nga? Unë jam nga Sevasteri i Vlorës. Nga Vlorë. Me origjinë. Po, në fakt, vlonjatët, mua përfshirë, kanë një dëshirë të madhe për të menduar për të përgjithshme, për shtetin, për pa. Si funksionojnë gjërat. Mendojnë shumë globalisht, mendojnë që kanë përgjegjësi. Po. Është një gjë si e përbashkët e vlonjatëve. Ndonjëri po, në lojë dhe thonë... Unë kam lindur në Tiranë, normalisht. Ju, çfarë keni qenë? Çfarë punë keni bërë? Unë shkova në shkollë, më çuan në shkollën e ministrisë, kur do merja, domethënë, të drejtën për studimit, prisja me madh, me dëshirë të madhe të filloja elektronik, inxhinier, në këto kisha qef. A kupton? Më pëlqente shumë shkenca. Edhe këto kisha qef, edhe i besoja shumë shkencës, jo këtyre teorive sociale. Këtyre kësire i besoja. E thoshe inshallah. Do t'i që mua më nxorën në shkollën në shkollën e ministrisë dega sigurim. U habita ç'është kjo dega sigurim? Për atë mosh, ki parasysh. Po pse ishte deg ajo? Ishte deg. Do të shkojë në shkollën e ministrisë? Po. Atje studioshin 3 deg. Policia, që bëshin polic, oficer sigurimi, oficer kufiri, që merreshin me kufirin, edhe oficer sigurimi. Oficer sigurimi, kufiri dhe policia. Kush qesi grad më e lartë? Më e larta, më e mira, më e preferuara, domethënë, ishte kjo dega sigurim. Kjo. Si ka mundësi, pra, ja, në kohën tua ishte më e preferuara. Në 90-ën, urrejtje e madhe. Urrejtje e madhe. Dhe unë vetë, unë kur shkova në shkollë, nga habia një që shkë shkollë që më doli. Mama e gëzonte shumë, se do bëhet djalë oficer, i duke që gje madhe. Me që babaj kështë e qenë dikur oficer. Babaj kështë qenë oficer sigurimi? Oficer sigurimi kështë qenë. Nga partizan, oficer sigurimi, pa shkollë. Pa shkollë. Nërsa juve, ju quan, e po shikoj pak biografia, ma do mëndja. Po, pra, u shikon e shumë, a shikonin tre breza, si shtoshin. A kupton? Edhe përfundimisht, unë shkollë në shkollë dhe kureshtje e madhe, zbëra, për 4 muaj i lexova gjitha librat që kishe shkolla. Dhe vurare, kjo së shkollë për mu, më thash, që është kjo shkollë, më? Po është turë, po si o të nërhysh një jetën e tjetërit? Si të merësh me jetën tjetërit? Ata u mernin, atje dhe mësoj si të gjërmoj tjetërin, si të ashtypje tjetërin, si të avrisje tjetërin, si të eliminoj gjysmën e popullësisë, sepse ishë ndarë në dy klasa. Ajo. Edhe të them drejtën, kam gjenjë shqecim. Po nuk kishe frikë ta mendoj këti që qa viti bëjë fjallë? Jo, në 72-shin. Po si shte frikë me ato të mendoj? Parës mendoj, se thoshja, unë jam birë komunisti, unë jam... E kështë e imbrojtur, e kështë e kratë imbrojtur. Unë jam biografi e mirë, pas të këtu janë gjithë posi puna ime. Edhe flisja, ajo që më ka dërmuar gjithë kohën, ka qenë pyetja. Unë kam qenë pyetanak i çuditshëm. Ndarë shkollë mesme, ndarë shkollë në lartë. Dhe, për shembull, në shkollën e mesme mbaj mend që
kur na tha profesori që do shkruajm kap imperializmi amerikan bën kështu e kështu anë këna mba. Dhe shkruani do bënim një si pun hartimi. Edhe unë shkruaj të shkurt, shkurt fare. Profesor, po sigurisht miq ti bëj miq. A nuk është më mirë po i bëm miq neve, s'ka më na sulmuar. I thash unë. S'kaloi 2 ditë, hyri profesori në klas, provimin tim e kishte në dorë me holli turive. Dan, unë e pash letrën A, jo rrotulluar kështu, po pash dhe 3 vjet kuqe. Ne i thash, profesor, mirë treshin se e pashim, kështu e vën tresh. Mirë treshin, po vjet e kuqe, 3 vjet e kuqe që janë ahuti e bot tjetër, thamë. S'kaloi 10 ditë, më erdhi fleta për ushtar. Ato hoqën nga shkolla. Më hoqën nga shkolla, isha në matur. Më hoqën nga shkolla më çuan ushtar. A kjo nuk bëj fjalë për shkollën e lartë, se kam ide. Jo, këtu jam në shkollën e mesme, në këtë moment. Aktu jemi akoma shkollë. Edhe çfarë jam në shkollën e mesme. Okej, më ndihni mendja kjo shkolla. Kisha hapin që unë pyesja shumë. E profesorët bezdisëshin shumë. Kështu që kurioziteti të ka ndëshkuar. Më ka ndëshkuar. Edhe kur shkova në shkollën e ministrisë, të njëjtin gjë pyetjen kisha. Dhe e kam mbushur kupën kur profesorët i kam thënë një herë në sy të gjithëve, këto temat e juridikut i bënim bashkarisht të tre fakultetet. Kufiri, policia dhe net sigurimi i bënim bashk. Pra u mbushte salla e konferencave plot. 300 studentë atje. Edhe profesori tha, ne sot do shpjegojmë tha interpretimi i ligjit nga gjyqtari. Mi për njeriu, o e kap ose kap. Intuita, mua më kërceu damari për njerë, dhe me leje profesor, ha, tha, mama se ti vetëm do të bësh pyetje, më tha mu, se ishte mësove mu. Thash, po kam i pyetje, më, pa, gjithë sala. Po le profesor pyetje se e dinin që do ngelesh te profesori. Edhe i them, profesori thash, interpretimi i ligjit nuk e bën gjyqtari. Interpretimin e ligjit duhet ta bëj kuvendi, se ndryshe pastaj kemi ligjin dhe maliqin. Ne na duhet ligji, s'na duhet maliqi. I thash. Profesori, mirë, ulëm, thamë. Doli jashtë, mas çfarë kohë erdhi prapë. Kur erdhi, çovëm, thamë. Nga edhe, ta shumë nga Sevasteri, i Vlorës. Po kam lindur në Tiranë. Ku të punën babaj? Babaj në kështë vdekur në atë kohë. I themu se kam babaj. Tha, mirë se dhe shojmë punën të ndëmë, tha mu. Kaluan, ditë ishim në vitin e fundit. Do merin diplomën, e morën diplomën, morën kostume, morën roba. Nëna e gëzuar, djali, tha. Që ka marrë nëna, sa e gëzuar, sa ke i den. Kur një ditë, unë i kem, mbas ditëve, dilja në qytetë, shkoja në shtëpi, kisha dhe një shoqe, shkoja ta koja ata. Kur kthehem, më thonë, ti të ka marrë fund çdo gjë. Se i thashë, është kriju një grup antipartisë dhe kryetari e ti, shka më bojë. Do thosh në ty e kryetari? Po, unë ti e kryetari, më thamu. Unë kryetari, me leba, që ndo bëdo dhe gjithër. Edhe shkohen në krevat, po zëma po më rifta. Kështë e frikë? Ba, ndjeva frikë. Vjen punëtor operativ, tha, Selmani ke arti, po, hajde që me mua. Kur më tha, hajde, kuptova diçka për lëviz. Më falë. Shkohen më rapa atia, tha, në zyrë të operativi, më tha, mos o do rishë këtu. E kuptova që diçka po zjende. Kër shikoj në mëngjes, unë i thash që ka nuk di gjithë, aji, së në tregoj gjë. Kër shikoj në mëngjes, nga dritarët i shkoj ministrisë, në më thënë, duket post bloku, edhe hynë në veturat, shikoj në hynë në veturat, unë ca vetura i njifja, për shumë atë ministrit, të, i njifja këto figurat e mëdhaja. Erdhen plot 27 veta. Erdhen aty, në më thënë, basi unë mbush sala, vajte ora 8 fiks, 8 mëngjesit, vjen njëri, unë i kësha duhet e lidhër në pranga, mi lirën pranga dhe më fotën në salë. Ishim plot 27 veta. 13-26, 13-26, se 7 matë në krye. Kështu kanë qenë. Edhe ula unë aty, unë gritë presoj marxizmën, unë atë e kësha bo pilaf. A i kështë e frikë tjetë mësim para me, sepse unë gjithmonë e blokoja dhe kisha të drejtë. Ku ndodhte kjo në shkollë? Në shkollë, brenda në shkollë. Do të thonë unë me profesorin isha zënë disa herë. Bielesa ai mbante edhe mëri me mua. Tani ata të kishin lidhur duar dhe po të bënin gjyqin? Po mbënin gjyqin. Unë vajta aty mi hoqin prangat aty, edhe filloi akuzën profesorit marxizmit. Është krijuar një grup në shkollën e ministrisë. Aty ishte Fiçarsheu.
ishte ministri Fiçosheu, atëherë ishte Bato Karafili ka qenë sekretari i Komitetit Partisë të Ministrisë Brendshme. Edhe ai ishte brenda. Në DNI ishte Kadrez Piu, sepse nëna ime shkoi u ankua më një herë për mua, masi unë i çova një letër të fshehtë nënës që më kanë arrestuar. Shkoi e takoi. Edhe më thon, shpalosin akuzën. Është shkruar grup ande këtij edhe pyetja e parë që ishte për kë organizat punon, për kë shtet punon. Si ka mundësi që ti flet katër gjuhë huaja? Ishte koha kur në atë kohë të gjej një njerëz me dy gjuhë huaja ishte e vështirë. Me katër edhe i them i thashëm më tregoni ju kush është agenti këtu në shkollë që ju më mësuat frëngjisht, ne bënim frëngjisht në shkollë. A kupton? Më tregoni ju kush është agenti këtu i thash. Që unë t'ju them juve se kush më bëri mua agent në gjimnazin 5 vjetore që bëhet gjermanisht edhe sot. Çfarë kam unë? Unë qesh në gjimnaz, mësova gjermanisht atje. E thash. Çfarë kam unë që shkova në Radio Zbulim ushtar dhe mësova atje italisht. Çfarë ishte Radio Zbulim? Radio Zbulimi është një shërbim sekret në atë kohë që ndjek flotat ushtrin ushtrit e vendeve fqinje. Për shumë të italisë, të sërbisë edhe të greqisë. Unë ishe drejtimi italian. Edhe me që ishe italian, mësuam kurs intensiv italishtën. A dhe ju dëgjonit në radio, çfarë thuaj? Ne përgjonim... Përgjonit? Përgjonim, po, ne përgjonim radiomarset e ushtrisë italiane. Unë konkretisht, për shumë. Për shumë thoshin ata? Ata, ja që thoshin. Për shumë, more një herë në mes natë. Unë po dëgjoja këngë spanjolë, në fakt. Se kisha ko që studiojë spanjisht vetë. Kështë pas pasion për gjuhët? Për gjuhë kam pas pasion shumë. Bile zyshe gjermanisës më dhuroj një libër se i thash unë po mësoj spanjisht. Dhe e më dhuroj zyshe ka qenë bulgare. Zyshe jonë. Më dhona erë. Ti fletë si kur ke jetuar një kohë, se pa më që ditë. Më dhënë, po flasin për vitet 72, dhe ndërkohë ti fletë si kur jeton një kohë me gjutë uaja, me... Shumë një kohë të hapur praktikisht. Po, edhe normalisht kështu ishte. Rinia shqiptare, për shumë, fëmijëve unë i thoshja. Fëmijë din nga 5 gjuhë sot, që kam. I kam edhe me titu e me grade, me këshu. Pa më nështë se nuk punojnë në shtetë, sepse ky shtetë nuk i do njerëzit e aftë. Do vetëm një prat mesat e politikanëve. Fëmijë dhe mi punojnë në call center. Kam arru me 9.4 goca në Ankara për matematikë. Me 9.4, të marrë 9.4 në Ankara, është një pamundësi e madhe. Ajo e mori, e realizoj. Di 5 gjuhë të huja, pa punon në call center. Edhe njërë një këthim të koha të dënuan? Shiko që më bënë. Jo vetën që më dënuan. Nëna ime, në kohën e gjatë luftës, kam bajtur partizanin Kadrez Piu në shpi. Bëpa im, Shahin Abdia, e kam bajtur në shpi dhe nëna gatuan dhe për Kadriun. Kurse babaj shpërndante në trakte, me pseudonimin Katrori, ka qenë babaj. Shpërndante në trakte. Dhe ne e kishim në Gjermani dhe kërkojnë të ripnin lëkurën Kadriut. Imaginojnë që do nga bëri ne, po ta kapshin. Po ne e mbajtën me bukë, e mbajtën në shpi. Se ishte shqiptarë. Ne nuk kishim politika dhe ne. E donë e mbroni, se ishte partizan. Lufton e për liri, nuk ka gjemë e bukur se të lufton është për liri, të japësh jetën për liri, jo për të vjedhu, të japësh për liri, për është deri malë. A këpëtëm? Edhe nëna i shkoj në zyrë, Kadrez Biut. Motra imi ka qenë qëndraliste në Ministrinë e Brëndshme, edhe ajo ja kryoj mundësin të atakon e Kadriu. Edhe kur i shkoj në zyrë, i tha, pëse ma ma vret djalin? Më njef, të njof, i tha, po pëse ma vret djalin? Ti që për Dhe aji bëri që bëri. Asaj, bukur, tishtë e për të vrarë të vrisja unë. Të vrisja unë. Të vriste i mbirë të. Të vriste i mbirë. Nëna t'i gjenë fjalet për që të varë fëmija. Dhe aja ka qenë shumë grës gjurë. Ishte shumë e zonja. E vdicë nga... Nga problemet e tua. Nga problemet e mija. Unë e vdicëja. Jo, jo. Kadrez Biu e gjeti pak forës. Dhe me thënë, masi kishte bërë të këshia, apo pak këshia në më këtë dia, unë vetë. Po di që e në Verogja, ja mori jetën. A kuptan shoku i ngushtë. Ja mori jetën atia pikrishtë.
Por ai, edhe pse ka bërë, apo s'ka bërë, mua të paktën më mbrojti. E quajti kalamallik, ta kalojmë kalamallik të punë, jo grup më vërtet, sepse grupi ishte varje ose përshkatim. Po të pas ka shpëtuar vërtet? Po më ka shpëtuar vërtet dhe këtë ja di. Ja di të paktën fëmijëve të vet, po të kemë mundësi të takoj, a kështu është një falënderim i madh, më ka shpëtuar jetën. Çfarë bën? Nga pyetjet, domethënë pyetja më idiote që pse digjutuaja, unë i thash, më vjen keq, po ju jeni 27 veta këtu. Nga 50 vjeç, ju e bëni 1000 ca vjeç gjithë bashkë. Unë jam 22 vjeç. I thash, mendoni edhe një herë se më duket e keni gabim, unë nuk kam bërë grup, po ju them kështu. Qoftë se ka bënë një tjetër, e di ai, po qoftë se jam unë kryetari, mbylleni me kaq se s'ka asgjë. Si kryetar, po ju them unë, s'ka më. Ju jemi shkollë ministrisë, ju i keni të gjitha prova mundësit, ja ku janë duart, qoftë se unë kam preku, kam shkruajtur, kam bërë një gjë, unë ja ku jam, pranoj çdo gjë. Unë nuk kam bërë gjë. Pusho rrugat Tirane, andje këti, ti përgoj kështu je, ti kështu ke lexuar libra mbrapsh e parë. Edhe masi mbaroi, më vun prangat prap. Edhe te shkolla e ministrisë ka qenë një repart ushtarak mrapa. Ata kishin një qendër që ushtarët iknin pa leje, i fusin aty linën 2 ditë, kështu. Më futën mua aty dhe unë diçka më hequr. Edhe dhëmbët i kanë thyer. Të rini. Po. Nëse, kaloi një javë, më lanë aty, më futën një ushtarë për të marrë veshmi, po unë isha oficer sigurimi, dhe i dija gjitha veprimet që bëjnë ata, unë e kuptoj për se bëshin. A kuptoj? Edhe, unë mblodhën, ma morën diplomën e grisën, publikisht, kjo ishte dënimi parë, dënimi dytë, më quar në uzinë traktori, të punoja në uzinë traktori. Punëtar? Punëtar. Më thënë, ti ishe i pashkolluar që nga ky moment? Që nga ky moment, unë diplomën nuk kisha. Nuk kishe diplomën, por kishe jetën ama, të shkutuar në jetën. Po, pasi kadria zbiu e kërkoj. Po, pasi kërkoj. Po, të rinë atër, kur kjo punë mbyll? Po, se donin të zbulonin me cilën punoja. Thuj, më tregoj me kë punon, më pyeste ai që më torturon. Ti vërtet punoje me njëri? S'kisha lidhje, unë edhe sot e them. S'kam krijuar, unë sot dhe në libër e kam shkruar. Nuk kisha asnjë lidhje me atë. Atëherë s'kam asgjë, biles isha. Vetëm flisje, kisha qef të flisje. Vetëm flisje asgjë. Unë kisha më bënte përshtypje edhe kur shkëra të huaj për shembull, shoku im i klasës, kam pas një luan po prati, ai u bë drejtor drejtorie në Alturizëm. Kur më mori për herë të parë për të shoqëruar grupe, i ratë fikët gati që si e erdhi ky astriti armik me hyri në zyrë. A kështë e frika i, sa më të meri e i prishe biografin? Po, i prishe biografin, edhe më shikon të mi po unë nëzora testin e partiz, të shikë ta më uqepo në uzin, je djali mirë, edhe do të prajnëm partit. Po. E unë i thëshe, jo, se për partin punoj, nuk bëjmë, po unë e dje që kisha, shokut nuk e din, edhe sot nuk e din shokut që unë në uzin traktori kam qenë oficer sigurimi pa diplomë. Ja, këtë s'po dija, s'po kuptoj. Ti ishe i dërguar nga sigurimi atje? Jo, jo. Më përjashtuan, do më qonë një gjukundi. Për të punuar apo dhe për ofisin? Jo, jo, thjesht për të punuar. Si punëtor? Nuk ishe lidhje me sigurimin? Jo, ata biles më thanë që në rrasë se ti të regon që ke qënë në këtë shkollë dhe qa ke pare këtë gjurë e ke shkruar këtu, ja, ti i dim pasohet që ndonë. Ti nuk të regove më kur? Kur? Po në liber ke të reguar? Në liber po, kam të reguar. A sepse ka ikur e o ka? Po, iku e o ka. Biles unë sot do të mburesha, do thonë që unë kriolla grupa atëhera dhe më ndimoni, unë jam kështu e kështu. Jo, unë edhe sot them, atëhere nuk bërë asgjë. Asgjë nuk bërë atëhere. I qëndroj kësaj. Nuk bëra më merdi kështu si nga qielli, sepse kështu ju vinte njerëzve të thjeshtë. Kjo ka qenë realiteti, i asaj kohe, që njerëzit e thjeshtë, kush me ndoshte, dëgjova njerë një program për një doktoresh në Kavaj. A, kupton? Ajo ishte një nga doktoreshë më të mira në spital, i bëhet për një herë si via dhe e qojnë Kavaj, e dënojnë, e qojnë Kavaj. Ajo nuk dinte asgjë pse u bë kjo. Edhe unë kështu ka ndodhur, kështu i ka ndodhur të shqiptarve. Edhe ky është realiteti i asaj kohe. Apo? Shteti e kuptoi nga të vinte. Nuk e kuptoi fare nga të vinte. Unë një ditë papritur gjendëm në uzinë traktorit, që unë e kisha 100 metra larg. Prandaj ndoshta ajo kohë është e vështirë për t'u treguar, sepse njerëzit vërtet se kanë të qartë çaj u ndodhte. Po pra. Ti je një prej tyre. Një prej tyre, ja, kështu. Edhe përfundimisht unë shkova në uzinë, gjeta një ambient ku diun sa më pëlqenin punëtorët. Të pëlqente? Sa njerëz
pastor, sa njërës të dashur, më ndimonin, ose një fjazanatin fare. A kupton? Ata më mësonin si prie, si bëhet, si saldo, si bëhet, kjo, si bëhet. Sa vjet punove atje? Ekshu. Punova deri në 90-ën. Deri në 90-ën punëtor? Deri në 90-ën punova aty punëtor. Deri aty. Ndërkohë nëna kishte ndruar jetë? Nëna, po, ndroi jetë në 2002-shin ka ndruar jetë ajo. Po, jo, ajo jetoi mbas, mbas era sistemi. Po, mbas era sistemi, biles unë i thoja Shqipëri, më Shqipëri, ku vajte, këndoja dhe këngën dhe atërshme, këshu. Po erdi një ditë që tëra pika e ule, këshu, më ma, pusha rrugaqë. Mënde më, a i sistemi ishte i mirë. A i nga bëri më këshu, e bëri këshu, ja, bo të... Nuk e pranonte. Nuk e pranonte. Nuk e pranonte. Edhe, ja kështu, do me thënë... Mbas 9 vjetës, që ndodhe pastaj? U ktheve gjërave, më kishe liri për të bërë gjërat që doja, apo... Jo, mua më kërkuan të bëhesh antarpartia dhe më ndjeva një frikë të madhe kur më tha sekretari i partisë. Ai gjithmonë më ngacmonte sepse e mori vesh që unë isha i përjashtuar, rrëmoja ende. Edhe unë i tham që unë për partinë punoj lëre këtë. Jo, Astri, tha ti e djali mirë, ti kështu, me ndohë dhe njerë, do të pranojmë antarpartia. Ti di gjutë uja, ti a thash me edhe në ti me gjutë uja, po më varrosin. Filoj prapë këthe. Filoj prapë me gjutë uja këthe. Edhe, më thot nëna i ndite, po mirë, më sa do thuash mërë djallë, më thot, jo. Nëna me zipriste? Nëna, e, nëna u gëzua shumë, po tha sa do thuash jo, më tha, më ishe shumë e matur me mua, më linde në lirin time. Nuk thosht e bëkshu si them unë. Por, e shprete atë që unë duhet a ta thoja, dhe i them, dhe gjo tha, po the shumë jo, do thonë që së dash ka partinë me vërtet. Do thonë, tha nëna, edhe unë, me ndohë dhe pak, më tha mu. Edhe unë shkova të nesme, për drejtja i më doli për para, sekretari partisë. Unë ishmangisha, gjithmonë, a i vine këte, unë i e në kraun tjetër. Ishmangisha. Një po doli, më tha, ora, si, tha, miri, tha, shumë dakort jam. E po më rrifte zëmra, u mblodhën me njëherë këtë shtabi. Hajde sa Sriti është dakord edhe shkova atje unë gjithë komunistët as. Si e ka pas ajo kohë, do me thënë. Kërë inxinjeri a i, kërë kretari... Njërës që ti një. Njërës që një. Dhe i dojnë me farmurën, ma ta punojnë. Po ma ta punojnë, pa ishin të tërë komunistë, mi fjallë, edhe më thonë mu që brava, ne e kënjëra më va, po që më gjeti mas një javë. Shkojmë mas një javë në punë, sepse shkuën dokumentet dhe ndeja në komitet partijisë edhe e zbuluar Astritit armik, Astritit Rathak, a kriju grupë, a kupton, edhe këtyre ju ratë damla e këtyre të uzinës. Unë blodhën gjithë, shkojën atje, zgjejas njëri ku jam ta, del njëri më thotë, o titë se që ka ndodhë, tha, se i dhe që ka ndodhë, po këtyre një janë bedhë ke salat gjithë, tha ka ardhe dhe nga ministeria ka ardhe dhe nga sekretari përgjishim i kombinatit. Frikë më, ke parasysh, ajo mosh, me ndoja burgun, me ndoja do më arestojnë sot. E këshu. Dhe futëm ati në salë, filloj direkt, duon futën parti, edhe njërës që kanë bërë këshu e kështu, ja, shëmbullë është Astriti, kërëta grupi kërkon të futët parti, se kërë i dinë sa ofendova, sepse shokët nuk e dinin. Të mashme. Dhe ki parasysh, dhe me shokët thotë. Po dhe ti vetë nuk e kuptoje që s'duhet a bëje, dhe me thënë, këtë sarin njëriu të kuptoj me mëndësina asaj kohë, që edhe duhet, edhe s'duhet, s'di që atë bëshë, është një levizje, këtë ju, si në shakë, njëriu gjëndet për para, nuk di kë levizje të bërë, sepse ti bënë 7 levizje, po këtë jetë apëson. A kuptonë, edhe unë, nuk di, njële shumë, i ofenduar në djemë më tepër nga shokët, dhe shokët. Më shumë nga shokët dhe shokët, njële shumë, sepse thosha, këta të shi do marri një natë. Një kohë që unë s'kam për asgjë. Unë i dua, këta të shi s'do më dua në mu. A kuptan? Këtë ju, një akështu do me thënë, u shty koha. Edhe qa bërë? Të la në punë? Gjemal të faj, prit. Gjemal të faj punon dhe me ne. Edhe me që punon dhe në sektorin tonë, mua më donë dhe shumë Gjemal të faj, se thoshte, gjutë uja di. Zanatin po e merë shumë shpet, i shkathët të është, unë bëja dhe dizinjatorin, bëja pikture, gjëna këshu, parullat bukra, i shëgjera me një shqipoj, me flamur, me gjëna kryoja këshu, biles njerë më vundë në dilemë, kësha bërca yje,
yjet dhe i numëruan yjet, shqyqyqës dolën 52. Se po dini 52 është flamuri amerikan. Ka bërë flamuri amerikan dhe i numëruan një për një. A shqyqyqës dolën 52, thash, a kupton, aty do kishin arrestuar direkt. Edhe Gjemal Tafaj u bë hypin pushtet. U bë sekretar rajoni. E morën nga klasa punëtore siç merrshin atko. Njerëz të devotshëm i merrshin dhe i ngrinin detyrë. I ngrinin kota apo i ngrinin se ja blente? Po Gjemal Tafaj ja blente? Ishte merri kota burr. Ai ishte njerëz shumë i mirë. Ishte njerëz shumë punëtor. Por nuk mund të thua se ishte intelektual. Drejtues nuk ishte. Drejtues nuk ishte. Ishte njerëz me zemër të madhe. Ishte njerëz shumë i dashur. E doja jashtë mase. A kupton? Ishte shumë i qeshur. Ishte i dashur me të gjithë. S'ka njerëz më i mirë. Por nuk mund të them se ishte intelektual. Nuk mund ta krahasoj me një profesor, me një kupton me. Po më mirë ai apo ndonjë hajdut për. Jo, ai ishte shumë më mirë. Shumë më mirë që ishte ai. Shumë më mirë. Një nga ata që kanë mbetur të vjetër. Se ata që janë apostafat për këtë punë. Ai ishte njeri i mirë. Se nuk gjim kararme. Edhe me të vërtet, kur kam shkuar ke zyra, thash, shkoj të takoj i herë. Masi mua më diskretuan publikisht, po shkoj të takoj i herë. Mi po smavarte, më shikondi që atje dhe thosht është armike dhe nuk më fliste. Kishte marrë dhe i një farë kështu, po, si duke më pa gjithmonë, një ditë binte shi i erdi keqë. Ati i vinte keqë vërtet. Unë e dje që ai e bënte se... Këtë unë e bënë për të dukur, se e dje që më donte. Edhe më thiri. Erdi e sekretare, hajde, kush e rastriti unë? Hajde lartë. E vajta unë lartë. I tha, Gjemal, po ke bo grutë, Gjeme, këshu i flitë që unë. Gjeme, jo zoti shoku sekretara, po këshu, po Gjeme. Gjeme i thash, po ke bo grupë ti, kam bërë dhe unë. Vërtet, e unë i shikoja këshu në syve, dhe kam zakon që njerëzit, kër i shikoja në syve, bapë për bapë, ka dhe një gjuhë syve, edhe shikoja sa në lëkurja ka fut shteti të keqin këtia, është bërë këj keq, apo është a i që ka qenë. Po, e vija rej që syve i shkëlqeni, është njeri i mirë kjo zdes, thëshe. Në tha mu, dhe gjotha, sepse më njifte shumë mirë, tha, këtë pun do mere mu, do vishë mas që mujë. Hekte shilla, shumë friste, hekte shilla. Tha, unë grita e i ka unë, pa i dhe ndorën, që largë këta volina, dhe, i ka, më thotë mu, mas që mujë vajta unë, sa më pa, këtë dera, ko këtë dera, hadhe lartë, hadhe lartë, ma mu, shu, e kishë zakon e i, vajta, ko këtë dera më thrisni mu, sepse unë bëja pytje, zjesha dhe i kundërshtoja për shumë gjëra. Bilis dhe kur më dhunë do bësh për gjejë sërparti, më tha, erdi një kohë që unë më bëra për gjejë sërparti, sektorit, atje, unë dy gjëra kam i thash. Dua rogën t'ja apu unë punëtorve dhe disiplinë më smërkojnë, preshtë. Më thamu, si më zdashe disiplinë ti? Ja, bëri. Edhe më thirëm në komitet partijës për stajtë. Atje, më tha, ore, që shkërë, ti qike? Ore, ju e një fare, i thash. Cilja ju intereson ju, të realizojmë planin apo disiplinë? Unë jam i pari për planin. Unë ndimoj dhe sektorin tjetër për planin. Ngelet mrapa i, unë kam forca, ta ndimoj edhe. Timin e nuk diskutoj që e bëj. Kush ka disiplinë? Ata që rinë deri në 12 fix pa ikur, apo unë që nuk kërkoj disiplinë? Unë kërkoj punë. Edhe më vëmë për gjejës pastaj. Mi bazin se më vëmë për gjejës. Më thiri Gjemali ati lartë, edhe më thotë... Të shpëtoj Gjemali? E urdha? Të shpëtoj Gjemali? Më shpëtoj. Jo më shpëtoj, po më tha, dhe gjotha, i ke me sekretarin e partijës, Gjelo, a i ishte armiku im, sekretarin e partijës. Pastronin bicikletën, si që pastronin makinat. Më thoshte publik, po kishte me mua. Dhe më thë, si pastronin bicikletën, pastronin dhe makinën. E, budalli që dhe më thë asve koha. Një një randi lindur, një budala. Ta ma budala, ishte sekretarin e partijë. Më thiri mua dhe Gaqo Apostolin, të dyve. Gaqo e qa punë e bënda? Gaqo ishte inxinjer. Inxinjer në ati ku ishte atë? Në sektorin, në një sektor tjetër atë. Që ishte me punë të partis, Gaqo? E? Me partin ishte? Në parti, donde edhe i kështë qep, biles kur nga kanë pranuar, maj mëndë shprejnë ati, i cik, është pak e rënd të athuash, po, e tha. Tha, për të futur në parti, tha, jam gati të grisë dhe diplomën. Fjale që thua ti. Kurse kur më thanë, moj, po ti që thua. I thashë, thuaj dhe ti një fjallë, po, i thashë, unë do vë gjithë energjitë e mija me dore fizike në shërbim të atë dhe dhe partisë. Ja, si fletë kjo. E shikoha, tha, ja, me kush dakor për këtë, tha Gjemali dhe ngritë dore një pari, Gjemali gjithë tjera, ngritë në dore, këshu e ka partia, e kishtë. E ngritë në dore, u bërë ndra partia.
Tashi unë ngella, dhe më thënë, me bërje në antarët partis, më dhanë shumë të drejta. Dhe më thënë, më dhanë të drejta, shëkjëra grupe turistike. A, sepse, në që se je antarë partia, je i besushëm. Je i besushëm. Je i besushëm. A, je i besushëm. Po, deri i farmasi, ishe besushëm. I kontrolushëm, prap. Von, e, ishe kontrolushëm, prap. A, kupton, për shumë, njerë për shkonin për në Shkodër, ne? Me shëkjëroj grupe si? Grupe turistike. A, si përkthys? Si përkthys. Në spanjisht. Nuk është se në spanjisht, kisha mësuar ndërkohë spanjisht. Kisha mësuar spanjisht. Nuk është se informoje për këto grupe. Jo, jo, asnjë gjë. Nuk të kërkonin informacion. Jo, informacion kërkonin. Për shembull, Luan Poprati na thoshte, bënin seminarin e gjithë përkthyesët bashkë, e thoshte që duhet të jepni informacion, çfarë thon. Unë vet në ndërgjegjen time, në brëndësinë time, thoshte sa qet dhe kam që një ujt flasi keq për ne. Po, se do ta denancoj më një herë. Do jem atdhëtar. Të... A këtë mezi e prisje këtë pak? Mezi e prisje, këta të kundër të thoshin. Ju denonconi, po që të denoncoja unë? Unë një herë patë një rast në Elbasan, që turistët ndanin kryqe. I pash me sytë e mi që i jepnin kryqe. Të ke funi, thash me në time, liria e fes. Është... Po atër s'kishe liri fe, e s'kishte liri fe, po unë në isha i brumosur i tilë, do me thëmë, panteon e liris e kam pasur baza, nëse do një njeri ta provosh, është armik, është i klasës, është i paklasës, është hajdut, është i korruptuar, përballet me lirinë, me panteonin e lirisë dhe aty ndeshet. Aty e kupton. Aty e kupton. Me lirinë, jo me para. Me lirinë, jo me para, me lirinë. Liria është njësia madhe se e vlera. Kësaj. Ja se si, një shembull po tregoj. Për shembull, agitacion e propagandë është mungesa e lirisë fjalës. Ka qenë ligji. Atëherë, unë s'mund të fajcojë në verorgjën kot. Ishte me ligj. Ai e ka me ligj të shkrujtur, a gjithet që në propagandë në nosh. Pra, në verorgja ishte një, për këtë tem, ishte diktator. Në më thonë, nuk është puna se po i hymë në hak. Ai vetë e ka aprovuar ligjin. Pra, panteoni i lirisë e gjvesh njëri unë. A kuptan? Panteoni i lirisë, qytetari që lufton për lirin e kombit vetë. Pune e parë, mas i fiton lirin, është liria e punës. E para. Mas liris... E more... Së shprejës. Qa do bësh mas i fleti lirë? Ore, mirë, dakord, fol, po ti do të hash në drek duar fëmi të hanë. Pra është liria e punës, për cilën nuk flet asë një politikan. Sot, unë e kam shkrujtur në liber, që unë, këtu publikisht, para gjithë, po ti kemë gjithë doktorët ekonomikut, unë i quaj rektor, nuk janë fare, duhet grisur diplomat e atyre, të gjithë, pa preshtim. Me civici, me lori kulli, me gjithë ti kemë përballë, kam bërë, për shkak se liria punës, ata i vratë. Sa? Sepse puna është në shesh. Punë ka për gjithë. Është politika ajo që e pengon punën. Del kryeministri, pretendent në zgjedhje dhe thot, unë do hapë 300.000 vende pune, apo ja, 300, është një masakrim që i bëhet popullit. Populli ka nevojnë për 2 milion vende pune, duhet punojnë gjithë, po kush e ndalon këta? Pikërisht politikanë, këta e ndalojnë. Qa bërë mbas 90-s? Si a bërë me lirinë e punës? Me lirinë e punës ishe një fati madhë, dhe me thënë që më detyruan të punojnë e lirë, të punojnë, më detyruan. Së s'kishe ku të punojnë? Së s'kishe që të bëja, a kuptan? Grupe turistike zvinin më, tash grupe turistike duhet i gjenin vetë. Po ku t'i gjenin? Ishte pak e vështirë, kështu thoshe edhe me vete, po ku t'i gjenin? Unë duhet shkojnë në Spanjë, të lidhe me Spanjorët, unë ku t'i gjenin legët, shkojnë e ndekët, e tjera. Problemi është që unë ngella me disë dy rrugve, kur e merte Partia Socialiste, pushtetin, edhe kishë nevoj për njërës me gjutë huja, për këshu për në Ministrinë e Jashtme. Edhe unë shkoja para qitesh, më thoshin ti ke krijuar grup kundër partisë. Socialistë. Ma kujtonin. E nuk më pranonin. Dhe aktualisë më pranuan. Kër e mori për dëja, bën një thirë ata, kush janë që din gjundë të uaj të vinë Ministrinë e Jashme, e shkove për e qita unë. Edhe për drejqë atje ka qenë një elektricistë që ne kishim në punë, ja kam arruar e me një elektricistë nga Shkodra, ishte me origjinë. Dhe a i tha, kjo është antarpartie, ka qenë antarpartie? Prit, a i tha, jo tha, ti ke qenë antarpartie. Pra unë nuk bëja asë për PD-në, asë për PS-në. PS-e jam thosht e ke kryu grup, PD-e jam thosht e ke qenë antarpartie. Edhe unë ngella... Jashtë grupe. Jashtë tyre, dhe kjo në një farë mënyre më bëri mirë. A kupton? Më bëri shumë mirë, unë
Ndërkohë, në grupin e fundit, mbaj mend, më thotë, sa kthehem nga një grup turistik i madh, 52 veta me autobus, kalojmë ke ambasada, ishte mbushur me emigrant, me donë tikë, aratishin, edhe neve nuk në lejo, shas të kalonim aty. A thoshin, shkon të autobus janë dhejë, mora lejo, në latë kalonim para. Unë isha duke folë me mikrofon, për para, edhe, kur kaloj aty unë, ishin punëtorët e uzinës, kishin hyrë plot, që më panë mua në autobus, edhe gërthisnin, ti, gërthisnin, ata. Unë ngele, a kështu, turistët u habitëm, të gjithë njofin, më thamu, janë shok të uzinës, si thash, janë full këtu. Edhe debate me këtë tuaj, isha dhe unë në dilemë, qatë bëj, tikja, po, më thamu, a lepte mikrofonet e tikja? Se, ndërkohë që historia të ndikon mbi ty, ti vetë nga najote, mundohë është të përbalash me historinë, me këtë fakt, edhe jedhe ti në ullë kryqë, edhe unë si gjithë, qatë bëj tikja, më thamu, anë kuptan? Edhe nuk doja tikja, me thëmë drejte nuk doja tikja. Ske dashur tikja, shas? Jo, s'kam doja tikja. Këtu në Shqipëri të bëjmë Shqipërinë. Kemi mundësi të bëjmë. Edhe ka mundësi të bëjmë. Ka. Sike, asnjerë? Asnjerë. Jo, i ka. Kam ikur kur ngella në krizë, mishin rritur fëmijët, edhe kisha pagesa shumë. Gocën e kisha në shkollën Turgut Ozal, pagoja lekë për gocën, sepse ishe 97-a që u bëj luft, edhe unë e kisha në shkollë atje për ta mbrojtur. Kisha kredira, isha punoja privatisht, në më thonë, andi këtej, pahape një punisht e alumini, a kuptonë, edhe ajo më dha kra. Hape vetë? Kisha, e hape vetë. Po si, që vidi kështë me alumini? Po, isha mekanik. Unë isha mekanik. Kisha mësuar në atje? Edhe, jo, unë, e dija, duhet bëjë një kuadrat, dhe i masja, i nëzirja formulat vetë, në më thonë, isha aqë në gjëndje. Po qa bëje me alumini? Bëja dritare në alumini. Bëja dritare, prodhoja me dritare. E prodhoja vetë dhe montoja, edhe ishte fitimi i mirë, ishte koa. Mbaja lekë në makinë, se blia materiale, këshu, këshok të akoja, haja drek me të, isha në rejtë. Isha i pasur? E, nuk, se kisha problem, makinë kisha, a kupta. Mi po, erdi një moment që edhe kjo punë falimentoj, sepse në këtë shtetë gjithë falimentoj, filloj të grumbulloshen një dorë, filluan të dalin oligarkët. Kjo të falimenton, fakti që nuk mund t'ja dalësh vetë, sepse bashkojnë këtu, këtu, këtu. Shiko, filluan të më thoshin mua, të një palat, i thoshe, unë kam një firmë, duhet të bëjt dretarët. A i ishte prënari madhë, a i ishte shtetën vete. I prodhonte të gjitha vetë. Do më thaj, bëte punimin e hekërë, punimin e druri, punimin e aluminit. Çdo gjë e bënte vetë. A i vetëm ambasadë s'kishte. Se ishte shtetën vete, çdo gjë e bënte vetë. Edhe më tha mua, ti tha, hajde punon për mua. Ja bëri, të vendosim një rogë, të marrë 600.000 lekë, edhe punon bëhe palat, bëhe Po, punëtorët, ku t'i qojë, u rritësh? Bërë qatë duosht, ja bërë. Në më të shiko, në rrugë shtetërore, falimentim në rrugë shtetërore, në më të vetë shtetit, ty të vullos, të varros. U detyrova në bylla. Qa dhe bëja? Sepse pika që kisha unë për balë, 100 metra kisha afrë, ke unë azare, 100 metra kisha filluar dhe shpinat e rebleva tokë, me idenë që të bëj një repartë, në tokën time... Po zhvillohesha në shkohë. Po zhvillohesha. Po mirë, si me ndodhen, basi të ndodhen, ato që të ndodhen, si me ndonë, që zbulove, pëse nuk e do shteti biznesin e vogël? Shteti... është i kurdisur, këllë dojë shteti, sot për sot. Edhe unë kam arritur një konkluzion që këta flasin gjithë ditë në kapitalizm, por ne në kapitalizm, se kemi provuar akoma. Ne jemi në një shtetë, unë e kam qëjtur kjo sistemi lurëzim rënje i Majos, i Hajekut, i Keynes, i Friedman, e që janë gjithë ta që unë i kam studiuar me rënje dhe mbalë, a kuptonë në këto vite, kam arritur në përfundimin që kjo është gjithë një mashtrimi malë. Ne nuk jemi në kapitalizm, por ne jemi në sistemin e lekizmet, ku çdo gjë bëhet për lekë, çdo gjë. Dhe me keqja të kjeve është, sepse këtu nuk është se ne vetëm në vjedhin korupcion. Këtë ishte keqja me vogë që mundi bështë një kombi. Po është keqja me madhe tjetra që ne nashitin burimet e paras. Kush janë burimet e paras? Burimet e paras janë pasurit minerare për cilat prindet talë dhe njetëm. Ne është lirum të vënd me iden që do hamë
Baba jut ishte partizan që ky vend të çlirohet. Ti select vend që ky vend të ishte i pavarur. Të ishte i pavarur. Ndërkohë që duke i tharë burime minerale dhe duke i shitur vetëm naftë. Po ja, një pyetje, ja të të bëj një pyetje, ja bësh kujdo. Jo juve që jeni intelektuale, zhvilluar e kujdo. Je domethënë hajka e kombit. Bën pjesë ke hajka e kombit. Unë në libër të kam. Më ke përmend? Të kam përmend. Po pse? Kur u takuam atëherë? Jo, të kam, ja do ta shikosh më vonë, do ta shpjegoj më vonë. Të kam marrë si etaloni një njeriu që duhet të jetë në Shqipëri. Vërtet? Po, vërtet. Faleminderit. Juve bëni një dialog, organizoni një dialog midis shtetit dhe popullit, është në libër, a kupton? Edhe imagjinare është kjo, natyrisht, edhe thritet opozita dhe pozita. Opozita është populli, dhe pozita është shteti. Shteti. Unë jam me idenë që shteti nuk e duhet të drejtojnë politikanët. Unë, do më thëmë, duke qënë që kjo eksperiencë ka që madhe 200 vjeçare dhe 25 shekullore, 25 shekull për bërë nga Sokrati e këti, që nuk gjëndet një burë në dynja të thotë që kjo politikanë është i mirë. Ka bërë mirë. Të gjithë flasin me urrejtje dhe me prova dhe me fakte, me argumente që politika i ka bërë dëmë. Historikisht, çdo kombi. Ndërko, mirë partit mbas 90-s nuk dinin ku të të klasifikonin, po ti vetë, si e klasifikon vetën? Të majtë? Jo, unë s'ka marrë pjesë. Jo, nuk po flasë për PSPD, po flasë të majtë apo të djathë? Unë, këtë unë jam asë njajë, nuk i kam dashur asë të majtë. Nuk i përqenë këto grupime, në është një klasifikim që së përqenë. Pare partit, pare, pa unë s'jam fare me idejnë e partive. Unë jam partit të hiqen fare. Kjo është ideja ime, të hiqen fare edhe në kryet shtetit të drejtojnë si një ndërmarrje. Shtetit, si një nërmari, ta drejtojnë njërësit më të aftë që ka shëqëria. Dhe unë aty në liber e shkruaj, dhe me thënë, partit të gjitha bashkë, puqen të gjitha bashkë, shëqëria civile e gjitha bashkë. Dhe me thënë, ti e për një bot ideale? Unë jam për atë që mund tjetë e vërteta, se neve nuk mund të shkojmë shekull gjithmonë në zgrip, në varpëri, në 97, ku ishit? 97 në Shqipëri kam. Në Shqipëri? Në Shqipëri. Nuk ishe ikur në 97? Unë sa po kthehem nga Italia, isha në Itali dhe u ktheva. Nuk më pëlqeu Italia, me thënë drejtë nuk doja të rrija në Itali. Mund të punoje, tu dha mundësia të punoje? Mu dha mundësia dhe arrita rrogën më të lartë që mund të marrë një emigrant në Itali. Unë arrita të bëhem shefi një reparti, tri stampi që është, që prodhonte stampa, atë që bënim në uzinën traktori, unë atje e fitova me konkurs, me tender. Dhe kisha inxhinier italian nën vete. Dhe isha mirë, po nuk doja të rija. Isha mirë, nuk doja të rija. Nuk doja të rija. Dhe kthehesh 97 në Shqipëri. Jo vetëm aq. Po kisha edhe një çik problem që kemi ne shqiptarët, unë shkoj me dokumenta falso. Me emrin Gramoz Rustemi atje. Po ky kush? I bleva dokumentat. Gramozi. Po, i bleva këtu në Tiranë. Ke këta që merren me këto punë, që u merrshin me këto punë, i bleva 800.000 lekë. Mos. Kur të thrisin Gramoz atje, po, kishe mendjen apo ngatrohesha? Po, pronari kur kam filluar punë për herë të parë, au Gramozo, Gramozo, unë hiç s'ndjoja, pastaj u kujtova, o tha. Jam Gramozo. Jam un Gramozo më burr. E vajte. Kur të disa e vështirë duhet jetë. Edhe përfundimisht kur un fitova, ky inxhinieri që un hyra në punë, ne bënim rimor kjo ribaltabile, i thonë ata të veçkarkuese që kthehen nga tre anë, a majtas, djathës dhe mbrapa. Bënim, prodhonim këto dhe kishim shumë shitje. Edhe ky inxhinieri që ishte këtu pronar, ishte shumë dyshus ka shme. Unë i thoshja bëj stampa. Aja, ujë, jo shqiptarë dini me bëj stampa. Ore, i thoshja, e shef të kalibrin? Ky kalibrin me lexoj që isha thot. Thoshja, ma dhe i në Albania, ishte prodhimi jonë, e bënde korqa. E bënde këtu në korq? Prodhoj është në korq dhe e përdojrë të italiani. Shive i thash, ja, kush jemi ne? Ne kemi prodhur këte, shikoj. Është instrument, është bënë korq. E kemë bërë ne, i thash. Këtë mund të bëj dhe unë. A, u, ju, tha, ju shqiptar, a, man, ju. A i kështë, një shqiptar i kështë gjutë me grusht. Edhe kështë këta? Edhe, din e këshu, për shqiptarët janë... Të rajnë, dhumë. Kushtë do që të vije, kushtë do që të vije, do e ti keqë. Kushtë me mund dyshonde. Kur i thoshja unë, di gjermanisht, nuk besonde. E mësodhe një impresor të gjermanishtës. E tha, jo, fletë shumë mirë, tha, ka i thekst bukur shumë, tha. E tha, po kështë bërë... Krenoshe ti me Shqiprinë atja, ti e frisje Shqipria. Po, shumë, biles në një e kam dhe në liber një, se në formë romani e kam shkruajtur, nuk e kam bërë politik të mërzije tjetëri. Duke lexuar, ti mëson atë që po të them, sepse nga përvoja mëson njeriu.
Shkoj unë një dite, më thonë italianët, a si do të vish me ne në Venecia? Po që shioj, tha shumë. Edhe dje që më do një italian, dhe unë i doja shumë. Një kosi armisht, që i kishin pasur në armisht. E kur hypi në autobus, një autobus i bukur, e kështë e vënë, ne ishim si në kruj. Si që është kruja jonë, edhe punonin fush kruj. Ne punonin lartë, punonin pjane faleroni, që pjane fush falerone, punonin poshtë. Edhe, unë pranova, kur hypi në autobus, të gjithë ishin qifte, unë isha tek, më tha mu ti dërish duke përkthysi. Më tha mu, e mirë, thashe, shumë mirë, më mirë akoma, i tha shumë. E ula aty, por në momentin që ula, më kujtua puna. Që unë shëgjëra e grupe dhe më mbushën sët me lotë. Edhe, ajo familje që më mbante, në shpi, uri e një familje italiane, e dini një historin time, dhe tha, jo i smurje, s'ka ngërën buke, a ne e këne, thoshin këta si emigrant. I tha, jo, tha, kuj ka qenë përkthysi. Edhe një grua në një mrapa, një farmaciste, ajo, më thot mua, Ollë, ta bëja i guidën. Ta bëja e mirë shumë bukur. Mora mikrofonin, ishte puna ime. Një, dy, provova zërin kështu. I thash, do bëjmë një marrëveshje fjale, i thash. Ne në Shqipëri ju kemi quajtur ju armiq. Ju e keni qenë armiq tan. I thash kështu na thoshte partia në atë kohë shteti, na psonin. Në fakt, ju jeni vëllezërit tan, ju jeni motrat e mia, i thoshja. Edhe unë i dua shumë. I thosha, ta shi le të fillojnë fjallën, të dashur armiq italian. I thashun, edhe ata duke qeshur, trofisti duar. I thash, ne sot vim pare jush në Italinë e bukur të korifejve të mdhej, Galileo Galilei, Leonardo da Vinci, e diri ka Adriano Celentano, këtyre, i tregojë këshu ata, bravo, bravo, ata ngërtisin këshu. Pastaj unë kishte zakon që edhe kur isha me turistët aty, mundosha t'i vijan në alegri, këndonin, kërcenin, i vijan autobus, kërcenin. Jo thjesht informacion. Jo vetëm informacion. Dhe këtë bërë radio. Interesonte. Kur i ktheve në punë. Edhe i them unë atyre, një të bën radio unë, edhe po këndonte Claudio Baglioni aty. Ai këndonte, fillova edhe unë pak z. Ta shoqëroja me z atë. Filloi gjithë autobusi, filloi gjithë autobusi kënduar. Pastaj vura Felicita dhe ke parasysh Felicita e Adrianu si shpërthen. Aty e filluon gjithë, mi po kishim edhe sindakon, kryetarën e bashkise, kishim aty në krah, dhe i më njifte mu, sepse punoj, okej, a këmëto, i dini këto surpriza, e më bëte mu, gramoz, okej, gjithë mu. Gramoz. E, gramoz. Edhe kështu, përfundimisht. E le me gjitha të? Ika në kyon, se ky vet i yshtur nga dyshimi i madhë. Këtë ditë bëstama, më thotë ditë ditë, dë gjithë tha, ka dalë një njoftim që kërkot një përgjegjësër parti në filan vënda, dhe duhet di njofit gjitha makina, duhet di këtë, duhet bëja të, i thashun, po më qove, unë fitoj. I thashun, o, tha, të nesme në Imola, ne ishin Macerata, nga Macerata më qonë 20 km largë në Imola, shkojnë provim, isha i 17. Kur unë futen, në thrasin mua, gramozë vërstemi, dalun. Atje, mishu kujtohë që jam gramozi, edhe futëm unë aty, i them, këti shefi tim për në arsina, i them, thuj këtyre t'ikin se unë do fitoj. Këtyre që një ashtë, thuj t'ikin se unë do fitoj. Futëm brënda unë atje, unë që kur hyra brënda në koridor, kishin punimet që kishin bërë në vite, i kishin futur në kutia plastike, edhe lexonte, stam me e kapakve të pensilinës për shumë. Ne këte e këshim bërë në uzinë. I këshim bërë? E këshim prodhuar unë, edhe unë sa e pashë. O kashë uzinat të mira këshim? Ne këshim, kemi pasë uzinën me makinerit më moderne që ishte Europa, ndoshta dhe bota. Po, unë ka përdorë vetë, redifik me ekran, ti sot për e gjionë për e parë, redifik me ekran, punimet i bënë mrapa, i zmadon 50 herë në ekran, edhe ti hynë me timon brëndën detalë. Dhe e bënë shabdo. I kishim ne, para vita me 90? Po, këtë makinë. Do me thënë, kur ti shkove në Itali, nuk të duke shenë pa një ura ato? Jo, farë, u shkja farë, frikë nga. Se kam pas gjithmoni denë që gjithë shkate ne ishte e marë funde? Jo, jo, ne, sidomos instrumentali, ku kam qenë unë, kam qenë në raparti më modern që ka pas Shqipëria. Dhe përfshi edhe atët Korçës, edhe në Balcë, ku hap një tjetër. Edhe Korça? Edhe Korça kishte, ishin edhe sot po t'i kesh, sot
Po të punosh ato, mund po. Për shembull, me ato mund të bësh fare mirë. Ku diun të gjitha prodhimet që bën sot, mbas atyre makinave lindën këto qiençit që i thon makinat elektronike me kompjuter. Kuzina ku punoje ti, çfarë është tani? Neve ishim repart instrumental, neve bënim stamba dhe pajisje për gjithë uzinën, po edhe për tret. Jo, për ku ishte, në çfarë vendi? Në uzinë traktori. Në uzinë traktori, çfarë është tani atje? Po, tash është News 24. Është, ajo ka qenë drejtoria, News 24. Drejtoria pra, është Newsi. Po, do me thënë, shqiptarve, tani si jepen më prodhime, po muhabet. Jo, vetëm fjalë, ushqen me fjalë. Edhe për fërë Shqipëria. Të vjen keq? Më vjen shumë keq. Biles kisha rast, ati pronarit të stambave atje, me që u bëm shok. A i dinte edhe, a i gjutuaj edhe u befasuaj që u flisha. Në Itali? E, në Itali. A i dinte gjermanisht. Se kështë qënë Gjermani edhe flisin gjermanisht bashkë, i përqen dhe jashtë masë. Një dhe e dyta, unë fillova t'jepja rendiment. Sepse unë nuk i leja punëtorët punonin si donin ata. I thore do punosh këshu. Më dhe mësoja punëtorin që të rriste rendimentin. Nuk bëhet shu, po bëhet shu. Ose, baj mënë rastin e një tornitori, që ne i themi, kur punon tornua, mund t'i japësh pak milimetra thikës. Mi po, kur është një aksi gjatë, pak milimetra të shkoj direktu do 20 minuta, edhe ti e zvarit shumë punën. Një të shkohën ati ndaloj që ke thash, ati punëtorin, makinat kanë fuqin, e kemi arsyen. Makina është për fuqi, i thash, edhe ti i ke dhënë 2 mm, shi sa do e japë unë, i thash. Edhe op, ja qova 7 mm thikën. Vazhdo dhe shi, i thash, filloj rrurop, e shesim baron, baron shpet, shu do punosh, i thash unë. Edhe ai pronari tha, ajo ideja tha që njerëzit kanë arsyen, makina ka forcën për qeu tha. E gramos, ja bëri ke vënë punë gjithë, bravo tha. Ja bëri dhe më merrte në makinë kështu. Një ditë tha, do shkojmë në Rom bashkë, tha, se kam ca punë tha, edhe ti të marrësh dokumentat. Unë i kisha dokumentat gramosit nga Roma. A kupton edhe pa të thënë në Vlorë që në qoftë se ti tregon. Që si e gramosi? Që si e gramosi? Do të thënë. Familje mos e kërkon më këtu. Oh. Po në nxorë neve. Oh, më të kërcënuan? Po, më kërcënuan. Që kur më dhanë? I morën dokumentat? Po, po mos të rekot është. Me ne s'ke punë më, nuk një është, asë të njopi, mos të njopi. Gramosit mos që shkon në bank, mos u merë me bankën, se po të shkon në bank, ja merë gjitha legë. Qo pëse a i ka legë në bank? Ti po gramosit egziston të? Ja me, egziston të gramosit, po në Robë ishte gramosit. Edhe më tha, në Robë ti mos shko. A, gramosi ishte në Rom. Në Rom. Sa tisha një vend tjetër. Në Rom s'duhet të shkoje. S'duhet të shkosh, e të përplasim me policin ki kujdes, tha. Sepse ishte du gramos në Rom. Se ishin ishte ky gramosi, mi por në atë kohë nuk ishin këto që janë sot të kushtet, domethënë. Shef tap pap dele emri. Ja, atëherë ishin kështu me alo, është gramosi, është në rregull, mi ky qeka. E kuptoj. A kupton dhe kjo më shpëtonte. Edhe un ku të shkoj në Rom, çfarë të merrja, un shija dokumenta për të marrë. Edhe si t'ia bëja tash? Gjela keq. Ky më thoshte mua po të shkuar në Rom 2 orë ishte me Ferrari, i kishte Ferrari. Se kishte problem. Në atë autostradën e madhe që lidh Maceratën me Romën. Sforza Costa i thonë asaj. Ke shkuar në Itali? E pashkë, jo, nuk kam shkuar. Nuk e shkuar më? Nuk kam shkuar. Miqësi kam me italianë akoma, i kam në Facebook. I ke Facebook? E kam Facebook. Asa e bukur. E kam në Facebook. Tani ai di ai emrin e vërtet. Ata e dinë. Ta di dhe historinë. Ju dërgova më një herë mbrapa. Edhe aty pronarit i thash kështu, i thash më. Unë jam ky. Të mfalesh, unë nuk e kam emrin Gramos. Unë kështu, ai ç'a bëre, ç'a bëre, a ne kënjëra më bërë, në amore në qapë, kështu, si s'na lejë mërove. Unë i thashë, kam lënë në smur, i thashë, aja italiana. Ike, më në basi ike i tregove. Po, basi ika. Edhe, i thashë, kam lënë në smur, ata i besojnë një njështë të tona me i herë. I thashë, kam lënë dhe operot, ta duhet sa legë, i thashë. Unë si merja legë, rogën. Se kisha frikë. Mund më vinë, mi vjellin e kështu. Kërkove lekët në gjitha. Frikë kishë nga shqiptarët. Se kishë plos shqiptarët që gjyrmoni shqiptarët. Ku është jam shumë, është veni këtë dhoma edhe ti merë një lekët. Se ku do i putë që? Dhe i thosha ti mbaj. Edhe ori, nuk e mërë, i thosha mbaj aty edhe i thema atje që me që nga duhet në sa lekët. I thosha, po ke mundësit mi avësht, likuidosh lekët. Po mërë thaj, qa flet. E mora 30 sa milioni, mora në dorë. Kështë punuar aty. Edhe këthem. Me 30 milion, këthem. E kjo është fati jonë, thash. Fati shqiptarve, këthem. Nuk doja të rria, po disa vjetë do rria, të pak të më lidhja të sa leke, së këshumë. Mi po erë dha këtu, hapa direkt
punë alumini. E pata pajçik, ishte njëra part alumini diku aty afër. Me këto lekët që kishte e hapa. E hapa për një herë, mora punëtor sepse e kisha atë idenë që biznesi duhet filloj. Ai italian i bëra i pyetje. Ishim në Rom, edhe po shikonim, po hanim drek aty mbi Vatikan, ku duket Vatikan në kodra, duket Vatikani aty. Hanim drek aty dhe i themun Falo, Dina, po mos. Ka që? Jemi me grip, jam po, fora griplash. Pa di unë të kërkoj ndjesë se të, në kohë të keqe të kam marrë. Edhe, i bëj një pyetje. Unë bëja shumë debat me grune vetë, sepse ajo ishte financiarja ndërmarrës. Sepse kështu punon biznesi. Vogla. Është biznes familjar. Është një nga bizneset. Mm-hmm. Po është hapi birë, në fakt. Ajo. Është e losme. I thashun, Enzo, i thash, me të legë që unë marrë, që do bëjtë duke ty? Që mund bëjë unë Shqipëri? Tha, nuk e di që thë, themi, që mund bëjtë një Shqipëri, se nuk e njofë Shqipëri. Po të themi një si koncept, tha. Në rrasë e ti punon punëtor, kjo zë diskorso, ty dhe të mua beti me kaqë, kjo ngelesh, me këtë rogë që merë, me këto dhe i kalosh gjitha halët. Ska më tjetër për ty. Mendoj që edhe në kohë pleqeris mund ngelesh dhe pa punë, kur je punëtor. Si që më ndodhin e të vërtet, fjallë atje. Ndërsa nëse hap biznes, tha, biznesi është si puna e penës, që rritet, me vështirësi po rritet. Rritet, ama. Ja, bëri. Edhe s'duhet të kesh fare frikë të hapësh biznes. Edhe me këtë fjalë, ishte fjalë e madhe, por mendimin tim, sa erdha direkt, sa lek u deshën, për të marrë me qera, sa punëtor më duhen, sa lek u duhen, i mora fillon. Bërë plan biznesin, sa ti e dihet, ti dihet të drejtoje. Po, këta thonë, se edhe këtu flitë, shteti shqiptar ka qenë, e keqja e këtij shteti ka qenë planifikimi, thoshin bëshin planifikim. Në fakt s'është vërtet. Po s'është vërtet fare, sepse planifikimi është i domosdoshëm. Nuk mund të bësh asnjë biznes, cili është ai biznes që ka filluar pa planifikim. Është je gjithmonë i dështuar. Po. Duhet çdo qindar ku shkon duhet ta dish. Ti dështove nga mungesa e planifikimit? Un nuk dështova nga pika që un merja furnizim, bënte të njëjtën punë që bëja un. Domethënë ai edhe mshiste material, edhe shiste alumin. Bënda dhe dritare. Do me thonë mungesa e organizimit të vëndit. Unë nuk mund të konkuroja do të ati që mua më shetë material. Se unë, kur e blej këty, edhe ti prodhon dritare, unë si mund të ullë qmimi, unë se ullë dhe se unë e blejva kaqë. Edhe kuj ishte dështim. Edhe ra puna. Ra. E mbylla. Si a bërë e përte? Edhe fillova, shkoja në për miqe, në për shokë, ja u futa te pekomeri. Shkova te pekomeri, kjo që e koha, punova drejtor. Falimitove më aty, shkova ke një tjetër, a i bënd e dyrët blinduara. Edhe a i më vuri teknologë, dhe a i. Unë inxinjerë s'kam qëtë, pa punë inxinjerit kam bërë. A kuptonë, edhe në Itali, punë inxinjerit kam bërë. Si ku në punë e përkëthysit, unë për spanjisht nuk dhash do të provim. Po spanjisht nuk kam punuar. Pra unë kam punuar në këtë sistem ku kam dhash. Unë jam 71. I rieni? I rieni për të shkruar libra, ka akoma për të bërë. Ku e diur, me këtë gjë kam shkruar, kjo mbas e do shumë për të ashtu. Ka dhe filozofi brenda. Për shembull, një ditë ishim në një promovim libri dhe një pedagog ngrihet aty dhe foli për lirinë. Foli sa foli, liria është e para në... Me leje për sot, da bëj pyetje. Ta bëj pyetje, nuk ishtë një dorë. Pyetje, nuk ka pyetje të keqe, ka përgjigje të keqe. Pyetje të keqe nuk ka. Ka përgjigje të keqe. Edhe unë i thash atia, profesor, nuk është liria e para. Sepse unë të bëj ty pyetje dhe ti duhet me apësh përgjigje. I thash, kush e prodhoi lirin? Kush e polli lirin? Nga vjen liria? Liria vjen nga lufta. Liria vjen dhe nga marrëdhënia. I thash, në rase nga lufta neve, fitojmë lirin, me shtetin që kemi luftuar, ngelemi armik. Me Serbin neve kemi fituar lirin, po Serbin e kemi shtet armik, ta themi, se me poplën s'kemi një mëri. Po me shtetin. Kurse me bardhëni, që ndodhi në dhjetën? I thash, nuk u vrasi njeri. Nuk u vrasi njeri. Nuk u bën luft. Por a muri i Berlinit, kush e rëzonte lui? A kishte ushtri në botë a rëzonte? E rëzoj bardhënja. Është e para marrëdhënia, profesor, nuk është liria, po lë gjysmore këtu e ke gabimi, thash. Edhe gjithë rrogitën duart. Të ka bërë keq kjo fakti që ke pyetur gjithmonë? Jo, ka ndjer ku diu njeriu duhet i japi kombit, jo të marr.
se të marrësh, njeri u merë, po dhe vdes. Dhe vdes. Kurse njeri u kur jep, nuk vdes. Nuk vdes. Ne s'na ka vdekur Skënderbeu, ne s'na ka vdekur Nën Tereza, ne s'na ka vdekur plot e plot. Pse nuk vdesin? Nuk vdesin sepse kanë dhënë. Kush merë, vdes. Vdes. Nuk po themi të marrësh bukën e përditshme, se njeri u dorë, rronë dhe i qeni sot. Problemi është javësh. Edhe ideja për të dhënë është pikërisht kjo. Unë kam kërkuar. Kjo është lufta që mund të bëj unë. Si thot presidenti i Amerikës. Mos pyesni thot ç'a mund të japim ne ju, po ç'a ju bëni për shtetin. Prandaj është kryeta e liber. Edhe marrëdhënia është aty. Marrëdhënia është ajo që të krijon punë në fushën ekonomike, Rudina. Me anë marrëdhënie krijon punë pa fund. Unë këtu, para te, ja sa vende punë do hap tashti. Me marrëdhënien e kam fjalën prapë. Në rast se ne ndjejmë një ligj vetëm, një ligj, dalohet makinat në qytetin e Tiranës dhe në gjithë Shqipërinë të ndalohet të parkohen në trotuar. Çfarë do bëjnë? Të gjitha do vend futen në garazh. Nëpërmjet këtij ligji. Sa vende punë hapen? Do hapen garazhe, do hapen, do kërkojnë roje, apo jo, do paguajnë lek. Sa vende punë mund të hapen? Sa? Duan mira garazhe dhe duan që të futin gjithë këto vetura. Ja u hap një. 100.000. Shqipëri mund të hapen 100.000 garazhe. Ka ligje prodhë, unë kam nxjerrë prodhë. Po, mendon, vazhdon mendon si mund të përmirësohet Shqipëria, si mund të zhvillohet. Po, është fare kollaj. Mendon, ti mendon për këtë. Është, e di si është puna. E gjithë e keqja e madhe është e njerëzimit sot, është sepse njerëzit mundohen të ndryshojnë shoqërinë. Është gabim i madh. Shoqëria nuk ekziston. Shoqëria është ebër, ebër. Siç quhet patatja, domatja, është edhe fjala shoqëri. Është një fjalë. Nuk ti kur nuk takon shoqërinë t'i japësh dorën. Nuk e pyet shoqërinë si jemi shtet, shoqëri si jemi shtet. Nuk e bën punë. Po, individin po. E keqja e madhe është se ne kërkojmë pikërisht këtë që s'ekziston, kërkojmë ta ndryshojmë. Ne duhet ndryshojmë individin. Unë ti. Ne duhet ndryshojmë. Edhe kjo është gjë e thjeshtë fare. Sepse në rast se ti del në rrugë dhe bën një krengritje, do dali policia, luftoj, bën, qa për bërë këtu, rëmuj, një qëra bërë. Kurse, kur ty ndryshon individin, s'ka asë revolucion asë gjë. Ndryshon individin, ndryshon shëqirin, ndryshon e tërë. Me kë flisni tani, me kë komunikoni, me kë rini që i tregoni, qa mendoni, me kë debatoni, me mish, me të afër, me kë? Me plot mish, me plot, me poet, shumë, ndjek shumë të promovimet e librave. I pëlqen, më pëlqen qa libri deli pari, kështu, koha, sepse... Si të duket Shqipëria e 2022-shit? Vëllai, është një fatkeqësi e madhe që ne jemi pjesëtar të këtij kësaj rrëmuje. Si e kam thënë në libër, ne jemi para faktit që na vjen nga dy anët, edhe buxheti si buxhet, por edhe pasuria si pasuri. A kupton? Ne nuk ka ekonomist në Shqipëri që ta ndaloj. Për shembull, si mundet të shesësh pusin në vend që mund të shesim naftën? Këtë do i të pyesësh në rrugë, biles, ja kam bërë këtë pyetje Edi Ramës, sepse ai flet në Facebook. U jep për jetë. I ka shkruar në Facebook. I shkruaj edhe ishte një lëvizje shau e bukur. I bëra, i dha shtorën për ta kapur mat. Edhe unë, pyetja e parë ishte kjo, dhënia e torës, kjo që po them. Pyetja e parë ishte, këshisni ju zoti kryeminist? Pemën apo frutin? Në sekondë erdhi përgjigja. Frutin, ja bëri. O, pyetja e dytë. I thash, po pse shisni pushin dhe jo naftën? Përgjigja ati si gjithmonë, si njeri që nuk ka vendin aty ku është, si njeri që vjen nga rruga, dhe zakonisht ata që vjen nga rruga në rrugë përfundojnë, përgjigja ishte la, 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 la. Edhe mas një jave, e kam dëgjuar, më ka dhënë përgjigje në një foltorë ku foli, tha, ne këto mësime kemi e këto do zbatojmë. Dhe me thënë, neve e kemi gabim, e kemi mirë, ne do i zbatojmë të që janë gabim. Po, kush po vuan, neve po shkojmë... Pse Rama vjen nga rruga? Nga rruga vjen, sepse
Emigrant ka qenë tek e fundit. Nuk është se po vjen nga radhë intelektuale. Ka qenë për shembull diku, po diun, intelektuali Mirfield. Intelektual ka qenë, me çmaj mend un shkruante, ishte piktor. Nëse, jo, okay, ju keni ndivë. Jo, unë e nis me faktin kështu që emigrant kam qenë dhe unë, kupton? Po nuk pretendoj se edhe kur kam edhe në libër që kam shkruar, edhe për shkak që nuk më takonte mua ta bëja këtë libër. Kam pritur shumë ta bërin të tjerët. Sepse ka shumë më ditur se unë. Po, në fund fundit, dashuria për atë dheun, të ke shop që s'po kujtohen, për gjëra që janë kaq thjeshta, pse po sa shkruaj unë, duke dhënë fakte dhe prova, unë kam debat me pedagogët e ekonomikut, këtu, debat, me emra. Kur ai ka thënë, kështu, unë i jam kundërvën, që është kjo 4%, rritje 4%, ku 4%? Po i ke futur ti këto vila që krijohen, këto pallate, që bëjnë këta, këto i ke futur në inventar. Ku jeton? Ha? Ku jeton bet? Po, unë si shtë thash, bleva tokë dhe bëra një ndërtes timen. Ndërtove një jeton të? Ndërtove. Pe, me synimin për të... Kam bërë shumë biznese gjatë kohë, sepse të detyron, dështon njona dhe hapshi tjetër. Dështon... Po, si që dorë nga biznese? Po, si që dorë nga biznese, gjithmonë kështu. Për shumë, erdi një periudhë që kisha tre biznese, edhe aluminin, edhe dyqan ushqimor me shumic, edhe... Të dali kush dali? Edhe kopësht. Edhe kopësht? Edhe kopësht. Edhe nga, më e bukra nga këtëra, rezultoj kopështi. Oh. Se të mesh me fëmijët, është bot e veçantë, do me thënë. Fëmija është i atil, do me thënë që nuk mund të shtiresht e këfëmija. Në rrasë se e do, a i të kupton që ti e do. Në rrasë se ti se do, po i thua të keqen kotë, pashkak, mund t'i gjuhesh dhe me shpullë si që ka ndodhur, a këta fëmija e dalon me një herë, e nuk ta afrohet. A kupton? Edhe unë djejnë dashurit pa parë, drejtori, ma bëshin, më kapshin për qafit, gjithë vini nga mrapa. Ju flisja spanjisht atyre, që dinin. Mi po dhe fëmijët e dinin spanjisht, edhe kur vinin, aty fëmijët flisnin me ta edhe spanjisht, i thosha vetëm spanjisht do flisni, edhe fillon të kuptonin. Po politikisht tani, shkon, për shembull, kur ka Foltore, Berisha, të pëlqen të shkosh, jo, ose të Basha? Jo, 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 fare, as, nuk, nuk fare, është. Nuk, do me dhe Facebook. Është ofendim personalitet, dhe më njeri u të merë të shkojnë mas një personin. Është, si me thëmë, tufa e uqërve, e ka një kokë, e mas ati e cindë gjithë. Edhe kur kapin predën, që ndodhë? Ata të kreut e hanë. E hanë shpet e shpet. S'ngele gjë për këta mrapa. Këta të ashtë i shkojnë ka mrapa se mos hanë herën tjetër. Po gjithmonë preda, po gjithmonë preda në hanë ata të parë. Dhe me partit shumë do. Njërës i shkojnë nga mrapa sepse... Dhe sa, në qofë se nuk ka gjatë, e hanë njëri tjetër. Hanë njëri tjetër. Dhe që ndodhë? Ta të shkojnë nga mrapa duke humbur personalitet dhe mu vjen keq, që mrapa mrapa partive, jo mas, s'po zëmë e mrafare ngoj, po mrapa partive të shkoj një profesor, një doktor. Ku duan të hanë? Nuk e di, në më dhe njeri u është i prirë që të shkoj mbas, është i prirë të shkoj mbas interesit. është e natyrshme, a kupton? Po, si që thash, njeri u duhet jetë e ruan dignitetit. E ruan dignitetin, e ruan personalitetin, a kupton, për veten e tia, por edhe për kombin, edhe për mikun, edhe për shokun. Duar sepse... ti ke vrarë kur ke bonuar? Jo. Shkoj thojnë. Këtë e kam vrarë. E ke vrarë në punë? E kam vrarë në punë. E kam vrarë tani, shpejt. E ke vrarë tani, pse vazhdojnë punë? Vazhdoj punë. E ka djali një repartë, edhe mundohemi ta fugjizojmë, po ja të shikojmë. Historia e Astritit është historia e Shqipërisë. E kemi të gjithë një histori të tillë. Unë i kam bërë ftesë që kush ka dëshirë të ndajë historinë e tij, le ta bëjmë në Shqip. Copsa copsa do të bëhet mozaiku i gjithës. Vetëm kur të fillojmë të jemi të ndershëm dhe të tregojmë me ndershmëri historinë tonë. Kush ishim? Çfarë bëm? Dhe ku duam të shkojmë? Vetëm atëherë mund të vazhdojmë të ecim. Nuk është e thënë që historia jonë të jetë e drejtë apo e gabuar, rëndësi ka të jetë jotja. Çdo histori që është jotja është e ndershme gjithmonë. Unë i përgjigja më njëherë po. Astriti më tha: "Po mirë, edhe unë kam një histori dhe duhet ta ndaj me ty." I thash me një herë hajde. Falenderoj shumë që më zgjodhe. Faleminderit, ja ky është libri që... Ky është libri. Shteti i popullit pa parti. Sepse kjo histori thuhet këtu për një orë, por shkruhet shumë kohë duhet të dashur për ta shkruar.
për ta shkruar për dashur 6 muaj, më nxiti një shok i cili punonte në Kanada. Të tha shkrua. Edhe më tha, nuk e ke me shpivotuese, e ke printuar, e ke bërë gjatë pandemis. E bëra te kjo dhe në fakt shumë gabime ortografike dhe edhe drejtshkimore ka. Ku e ke çuar tani? Ke pas print. Jo, e kuptoj, ku e shet? Ku si shitet? Në librari? Në librari, ke Albania është për shemb. Ke ajo, këtu në qendër, ke aji... Shumë mirë. Këtu është historia dhe Astritit dhe Gramozit. Dhe Gramoz dhe mama shumë. Janë të këshu jemi ne. Na ka detyruar jeta të kemi shumë identitete, shumë fytyra, shumë nevoja. Dhe asnjëherë askush s'ka pasur kohë të flasë për veten, aq shumë ngjarje na kanë ndodhur. Tani ka ardhur koha që duhet të flasim. Prandaj u ftoj ta bëjmë këtë në Shqip. Kishte edhe njëri tjetër që më mori nga Shtetet e Bashkuara, dhe më tha, unë jetoj në Amerikë, mendoj që ka ardhur koha të flas. Dhe ai ishte biznesmen atje, kam përshtypjen se nuk u serua mirë, dhe në momentin thotë, sa të detyrohem. Tashu nuk marr para që të dëgjoj. Dhe kjo është e vërtet. Marë vetëm knajsi, sepse kjo është mënyra ime për të shërbyer. Faleminderit vetë. Faleminderit juve. Gjithë mirat. Ju ftoj në çdo kohë të regjistrojmë së bashku biseda ku flasim. Ku flasim për atë që mendojmë, ku flasim për Shqipërinë. Dhe këtë do ta ndërthurim me aktualitetin, sepse nuk do e ikim kur asaj që ndodh tani. Për të vazhduar me atë çfarë ka ndodhur dhe sidomos me atë çfarë pritet të ndodhë në këtë vend. Faleminderit, të takohemi nesër përsëri në Shqipëri.